nuk e kon pas vështira s'pak. Aty këtu, do me thonë, e kon vrejt për në fillim që ka qenë ndeshje gjeneratash, edhe në automatikisht, falë përvojës, përvoja e bënd vetën, e kom kuptu me njerë se në qëfar mënyre unë duhet, do me thonë, me qenë mrenda, aj që jam, gjatë qëndrimit tim, se form tjetër nuk ka pas. Në fillim, kur je hi, son të kom për cjellë, ku menu që kime shku deri në finale, se edhe pak edhe të kanë kursy banorët. Po. Se kanë pas respekt për Arditin edhe kanë kursy, nëse i shakon unë, në shpesh ju kësha këthy. Okej. Po, të kalzoj drejt, po masën e po që nuk është ka dënë, thjesht është ka dënë me lujtë, është ka dënë me najtë të Arditi që ashtu që shashtë edhe ki shku aty për respektin duke që kanë pas banur të lasë nuk e ka nominu asë kur gjë. Që ka mri, që ka rrit këtë, e kanë gjithë një qëtësi të Arditi, jo një mirë se cili do që ka qenë për rati. Pikrisht. E përmeni edhe Arditi ma herët, na jemi kështu familjarisht, se du më thonë, Indjeri, Enveri, qashtu që si gjenerate me babin, me të morin edhe kolege dhe kanë bu muzikë bashkë, për shankën s'po flasim mo, kisha pas qef, mju falenderu tash fmive se ata dytë nuk janë, që kanë bu për neve gjatë luftës, do me thonë, unë e këmë qenë në gostivar i vendosën, mi hita shthellit është late night show edhe po s'ka lidhja, dhe se menoj njës që këtu veç hajgare jo, këtu, që kjo është reality show, që kjo është qasi emisioni që këtu rrana s'ka, na mujna me bo hajgare, po une kur këm dal me Polin, me Patrisin, me të ndjerën mamin, të utën edhe të morin me kertemin, në kufi, mu më kanë zirë për kjerit, edhe më kanë qunë në atë kufinin ilegal. E këta i kanë lonë se unë s'kum pas pasaport. Ka qëllu pasaporta në ambasatë të Amerikës, me Sinoni të doshtë me shku në viteve 96-97, ka me të kus ma kanë kuj pasaportën e Jugoslavisë. E kemë qëtu një farë kojshije. Po, edhe do me thonë, këta kanë prit 2 javën kërë, mune 2 javën malë. Kur kum shkune, kur kum rinë Kumanov, e kum kuptu që këta jënë në shkup të disa kusherit tonë që i kemi atje, prind. Poli, Patrisi edhe prind e me. Unë e më shku me njën gostivarë, se që aty kum bu më zitë, që aty i një okej kolegë të me, edhe me njëherë, Shanka ka thonë, ku jenë ata në shkup? Qka po bojnë në shkup atje? Tap e ka me njerë kojshin e para, ata në zicërin ata, dikur në familja, shpinë në bërë, me një bërë i kanë posë në shpijat, e thotë shpija, bjeri këtu, i ka vendos, i ka regullu këtë, i ka sistemu, dhe më thonë, këta vetë gjumin e kanë bo aty, me hongër, me pi, kretë të këta. 3 muj ditë, si në konë pak. Edhe, na, s'ka lidhje qëfar fejnë e na shqiptar, por na i kena emnat Polinik, Robert Patris, këtë kanë menu për neve që jena fes katolike. Edhe Shanka, Petrit, kujtja pa të gjitë emnin Petrit? Atë dhe. Edhe për kime edhe që kojshit në gostivari, në pak adin që ashtu adin fejnë e këshu adin, e po, mës me kuptu adin, mës të dojnë që anak i pru këtu adin. Atë dhe, Petrit, që shtë janë ndroja emna të thëmë, adin këni po. Si Shanka, no. Si Shanka që shështë, po. Adin, falim njerës juve, që anak ato. 3 muj dit, do me keq ato mërzia me që të sene, kur shkesh anak aty mi po, këta. U shkrishim të kesh me hongër, me pi, me kesh, me tënat, edhe Indjeri e Enveri u konaj, kur su bo nërvoza, sa s'ku gjë veç kesh, kërë adin, a e Shanka fëllë këtë gjithë, kësha, a i kur su bo nërvoza, s'ku gjë, kështu që s'kam qafolin e me këta ti moje që të farë epizodi. Shumë e vërtet, do të më shkrua, diqysh, do të më shkru një liber për neve, të më thonë, për familjet tona. Para prakisht, të anis muzikalisht e të dalë edhe në jetën reale, sepse me të vërtet kemi pas një afërsi dhe vazhdoj me pas të nga generatat e reja. Ato që kanë pas print tonë me zveti, fatmirësisht është përqu, do me thonë, ka kalu edhe të na, edhe na sot jemi shumë mirë, kemi raporte, kemi respekt dhe dashni të zakonshme për një tjetrin. Për hotër, tjera nis edhe të shëshnis edhe nonave që i kina pos do nonat mirat mrekullushme, e që s'janë mo me neve, larkë te e moj none, a ka mundësi me knu, është për kong, larkë te e moj, bendi, a i një gati, shkojmë me Ardit Stafaj, edhe bendi Robi Plakët kur do vetë, themi pas pak.